por merr paketën. Upcom Premium TV, ku do të shihni qindra orë filma për fëmijë dhe të rritur, sporte, dokumentar, lifestyle, lajme të tjerë, plus internet dhurat deri në 30 MB për të gjithë periudhën e abonimit, duke filluar nga 1599 lekë. Të dashur shikues, ju urojmë gëzuar festat nga Belador, fabrika më e madhe e veshmbathjeve, me kushtet dhe pagesat më të mira në veri të Shqipërisë. Belador është gjithmonë e gatshme për të mirëpritur në stafin dhe kolektivin e saj të mrekullueshëm. Nëse jeni në kërkim të një pune serioze, mos hezitoni, por telefononi në 069 60 98 221 ose 069 79 74 072. Adresa: Rruga Gjon Gazulli, ish magazina e NTSH1 Shkodër, ish furrat e Bukës. Ndërru të rishikues, mirë mbrëma, si që do të hënë një email sonde në Sport Arena, për të folur për futbolin kryesisht, për zhvillimin tek vllaznia, por edhe në futbolin shqiptar, por do të flasim edhe për sportin e volejbollit dhe sportin e boksit, të cilët natyrisht që bëhen gati për të nisur një vit besoj të suksesshëm ashtu siç ka qenë edhe viti 2017 për to. Ju njohim me fturit shefi i zyrës rajonale të Federatës Shqiptare të Futbollit në Shkodër, Hysen ZMIJANI. ZMIJANI, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Ndonë se për ju pushimi për shumë ekipe të tjera, për ligën amatore që ju drejtoni në Shkodër, vazhdon ndeshjet? Sigurisht, janë fëmijë sigurisht që ato kërkojnë gjithmonë për me luajtur sa më tepër, por këta shinat ndoshta na penalizojnë fije, por megjithatë në mesjavë ndoshta edhe i çfrytëzojmë. Por këta shkollat ndoshta me ditën e shtunë ndoshta na kanë qitë fije probleme dhe na kanë bërë disa ndeshje shumë të mrapametura, por megjithatë do të i rekuperojmë gjatë muajve që i del koha dhe s'ma mërmend që ka ndonjë problem. Zhurma krijuar ditët e fundit për zgjedhjen federat nuk ka ndikuar tek ju? Ja, na jena të punësuar dhe vazhdojmë me fëmijët me fjalë, na kena punë tona me fjalë se kushdo që tjetë aty, na jena në shërbim tyne, na jena i fije larg tyne zgjedhjeve, por sigurisht jena pjesëtar tyne. Natyrisht, përfshihen të gjithë që janë pjesë e futbollit, janë të përfshirë në një farë mënyrë tek ajo çfarë po ndodh tek futbolli shqiptar. Në studio është edhe presidenti i ekipit futbollit femrë të vllaznisë, Lazer Matija. Matija, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Për ju keni mbylluar një vit shumë suksesshëm, besoj, si shumë të tjerë, vitin 2017. Po çfarë pretendoni për vitin në cilin sapo kemi hyrë? Është e vërtetë, ekipi gjatë vitit që u mbyll pa performancë mjaft mirë, pa të rezultatet maksimale, duke fituar gjitha trofeut dhe pjesëmarrja në Evropë ishte shumë e mirë. Saqë mund ishim edhe të kualifikuar për në turin tjetër. Ekipi vazhdon me këta objektiva, me këtë performancë mendoj edhe në kampionat këtë vit. Në fillim të shkurtit fillon edhe kupa, që mendoj që ekipi është në këto objektiva përsëri, sepse është vetë formati i këtij ekipi, është janë objektivat dhe mendoj që prapë ky ekip do të jetë i suksesshëm si vitet e tjera dhe do të sjellë trofe prapë këtë sezon në Shkodër. Nuk ka kundërshtar apo vllaznia vazhdon të jetë lider, të marrë lojtarë të mira, të investojë? Unë nuk ndërtoj ekipe për me kundërshtuar mua, unë ndërtoj ekipe për me fitu për vete, kështu që kundërshtarët ndoshta nuk janë përgjigjë ritmit tonë dhe kjo nuk është pjesë e jonë absolutisht, por mendoj që ekipi bën diferencën tonë në planin me ekipet tjera dhe kështu që unë nuk do ta quaj shqetësim për kampionatin. Kjo është thjesht një meritë e ekipit tonë që punon vazhdimisht edhe ka këto rezultate. Do të diskutojmë edhe për futbollin e femrave sepse nuk është kollaj të mbahet një ekip kampion prej shumë vitesh dhe i përfaqësues i denj edhe në arenën ndërkombëtare të Shqipërisë. Në studio është edhe trajnera e ekipit voleybollit të re të vllaznisë, Ana Gjelaj. Ana, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Edhe për ju ka qenë një pjesë e parë e sezonit, por edhe e dyta e vitit 2017 suksesshme. Do të jetë tillë edhe pjesa e mbetër e këtij viti?
Them drejtën, është një fazë e parë e cila shkoi mjaft mirë, ku në 5 ndeshje kishim 5 fitore. Shpresoj që tashi që fillon edhe faza e dytë, shpresojmë që përsërit jena me fitore, kalojmë play-off edhe në play-off pastaj çdo gjë e lëm lojës. Si po përjetoni detyrën e trajnerës? Them drejtën, është diçka krejt ndryshe nga ajo çka është ti je lojtare. Ke më shumë përgjegjësi, ke më shumë angazhim, duhet më shumë punë. Duhet më shumë punë dhe kështu që është diçka krejt tjetër nga ajo pjesë e lojës. Por kur kurorizohesh, besoj me titullin kampion, është një farë edhe shpërblimi për punën e bërë, për investimin e bërë. Them drejtun, ekipin është një ekip kampion, ekipi që unë mora. Shpresoj që edhe këtë vit me kontingjentin e vajzave që kena, shpresoj që edhe këtë vit t'jena përsëri kampion. Natyrisht, kjo është dëshira të gjithëve që të gjithë ekipin në Shkodër, por edhe sportistët të jenë kampion edhe për vitin 2018. Në studio kemi edhe një tjetër kampion të vitit që lam pas, boksierin Bekim Vjerdha. Bekim, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Një vit i suksesshëm besoj ai që kemi lënë pas, ndoshta më i suksesshëm në karrierën tuaj sportive. Është vërtet kjo që thu. Është një në vitet më suksesshme që unë kalova. U shpalla kampion, që ishte hapja e vitit 2017. Masa mëna ardhi edhe gongo e artë, gjithashtu performanca aty edhe e tregoj që edhe fitimi e këtij titulli. Masa mëna edhe Kupa Republikës që u bë në Shkodër, edhe aty arrita me fitu, domethënë u bënin 3 aktivitete një mas një, që arrita me tregu vetin edhe vlerat e mia. 3 suksese që besoj që nuk dy të lënë gaboni për vitin 2018, sepse tashmë vëmendja është më e madhe tek ju. Është vërtet, me thonë drejtën, sepse njeriu ose sportistët gjithmonë kur fitojnë diçka, herë fitojnë, po e kanë punojnë edhe më shumë për me majtë që kanë fitu. Edhe na, si ekip vllaznie, gjithmonë në stërvitjen e kena të vazhdueshme, domethënë atë pushim për ne ku kanë veç do të 31, që ku kanë dile edhe do të 1. Na me do 2 kena filluar stërvitjen, domethënë tu bë gati për 2018. Trajneri Gjoni duket që nuk ka ndërmend të lërë pushim, të merrë në frym. Është vërtet, kjo vjen si të kujdesi që ka për sportin edhe të që dhe me pru për më të mirën për ekipin tonë. Ky është prezantimi të ftuar në këtë emision, por natyrisht do të flasim edhe për futbollin, për vllaznin, sepse kohët e fundit, ditët e fundit ka ndryshime në skuadër, janë ndryshime që duken për mirë, megjithatë është ende herët për të gjykuar se si do të jetë ecuria e vllaznisë në gjysmën e dytë të kampionatit. Megjithatë, ditën e shtunë është zhvilluar një ndeshje miqësore ndaj ekipit të vllaznisë B, ndeshje që është zhvilluar në Ulqin. Natyrisht që vllaznia A ka fituar me rezultatin 87-1, por më shumë se sa rezultate besoj që vlen paraqitja e lojtarëve të ardhur në merkaton e janarit dhe gjendja e përgjithshme e ekipit të vllaznisë. Një kronikë e kësaj miqësore. Vllaznia ka fituar me rezultatin 87-1 miqësore në luajtjen pas ditën e së shtunës në Ulqin ndaj vllaznisë B, padyshim që diferencat mes dy ekipeve ishin prezente, për më tepër që ekipi i dytë i klubit shkodran kishte mungesa në rrallë të tij. Një pjesë e parë të ndeshjes janë shënuar 4 gola, 2 prej cilave nga Ribaj, 2 tjetër nga Bardulla dhe Kalaja. Në pjesën e dytë ndërkohë kanë shënuar Suka e Liga nga pika 11 metrëshit dhe golin tjetër ka patur për autor mbrojtësin Marku, ndërsa golin e vetën për vllaznin B ka shënuar mbrojtësi Majt Hysenaj. Në përfundim të ndeshjes, trajnerët Gjoka dhe Kraja kanë deklaruar se ajo i arriti qëllimit për cilin u realizuat. Mendoj që na vleti më shumë edhe për ardhët e reja, mendoj që të shikojmë edhe këto të fillojnë kopertohen me skuadrën, të përshtaten, sidomos Berisha, sepse Malota edhe Mersini është më ndryshe, sepse vinë nga kampionati shqiptar dhe i din se si funksionon kampionati shqiptar. Gjithsesi, unë mendoj që deri diku ishte okay, nuk ka rëndësi rezultate, sepse për Sorvisi bëri nder të madh që na erdhi, edhe pse akoma nuk ka filluar përgatitet, por për ne na shërbeu shumë. Po kërkojmë bëjmë edhe një mirësor javës tjetër me një nga ekipet e Malit Zi. Edhe sot ishim në një takim me disa miq që mund të na ndihmojnë në botën e sportit, por përpiqemi ndoshta me datë 17 ose me 18 mundet të realizojmë një. Ishte një miqësore, ashtu siç kemi pasur miqësore të tjera. Bashkëpunim me Persarnesin. Them se e vleti të dy skuadrave.
e rëndësishme është si vllaznia si i thojmë na, tjetë mirë, shpresojmë të një ndryshim, të më thonë u po edhe vetë ndryshimi si ko për Sërnesti, shpresojmë më të mirën për klubin tonë. Zhvillimi edhe ndonjë miqësore tjetër duket domosdoshmëri për ekipin e vllaznisë në prangëndeshje me Kuksin, sepse do ndihmonte stafi teknik të shihte edhe me mirë funksionimin e skuadrës në fushën e lojës. Do qëm kronikin e mjesor se zhvilluar ditën e shtunë në Ulqin, ZMIJANI 4 ardhjet tek vllaznia. Pamjet parë ardhin e merkaton e janarit janë disi të kurzuara, sepse nuk ka shumë lojtarë të lirshëm, por duke që vllaznia ka qenë me fat që ka gjetur këto lojtarë. Mund të them që i ka gjetë më cilësorë ndoshta edhe se në verë, se për vetë faktin dimën është shumë e vështirë për me ka me pak mundësi për në. Sigurisht ndoshta plotësimi edhe i dëshirës të trajnerit, se për vetë faktin mbrojtja ka qenë alarmi i tij më tepër. Dhe shpresoj që ndoshta jashtë realizuar ajo dëshira e tij për të bërë mbrojtjen më të mirë. Sigurisht që ndoshta mezi fush ka kanë një fije i dëndsum më tepër se sa duhet, por edhe me Hasanin që ka ikë, them që ndoshta edhe aty ka fillu konkurenca me Ken, si me thonën e ashpër. Hasani është larguar, por do të jetë Orelesi që të kalojë në mes fush, që do të kompensojë ndoshta largimin e Hasanit. Pra, do të them që ka një farë konkurrencë të ashpër edhe aty. Them që kur ka një konkurrencë, edhe ekipi del në pa. Unë mund të them që, sepse unë kam kënë edhe para 3 ditëve o 4 ditëve, kam kënë edhe kam folë edhe me trajnerin, i tha që po ndeshje miqësore ndoshta të çon tek ajo prova të testi tamam. Jo se është test i pa vlefshëm me vllaznin B, por sigurisht një test më të mirë ndoshta duhet me ndonjë të superior, se nganjëherë na e neglizhojmë. Jo e neglizhojmë se sa s'kena mundësi për me bë. Pra duhet me gjetë një unë Malzi, unë në Shqipëri, ndoshta për me shku ndoshta në Tiranë, ose për me shku në Vlorë, ose për me shku dikun, për me pas atë tamam neshën miqësore. Sepse aty ndoshta shifet edhe lojtarët, aty ndoshta napin edhe maksimumin, kam frikë se nuk janë hala të gatshëm. Se për vetë faktin nuk e marrin 100% ekipi i parë me bën, sepse na edhe kur kena kanë me fjalë një mllëçe e parë me të dytën, unë në vletësoshin gjanat. Por këtu ndoshta janë i fije më të afërt. Por unë them që përsëri isha thonë që ndoshta i bën një ndeshje ose 2 ndeshje miqësore para fillimit të kampionatit për të kenë fije më të ashpër, për të kenë një ndeshje tamam më. Në fakt duhen ndeshje të tilla sepse Kuksi që është rivali i ndeshjes së parë të vllaznisë, me 27 janar, Kuksi luan me Fenerbahçe në Turqi, ndërkohë që vllaznia akoma nuk ka një rival për këtë miqësore. Pa kjo është gjë që duhet mi pa përpara. Sot për sot e ka shumë vështirë si trajneri, si drejtori teknik, si njëra tjetër. Këto duhet mi pa përpara. E kena shumë si me kanë fobi, e kena me fjalë për mu interesu shumë më përpara për fazën përgatitore, prandaj i bëjmë gjërat në zgrip, prandaj i bëjmë gjërat në fund, por nuk janë efektive. Dhe mësë ne dalim tek ajo që o trajneri e bani keq, ose lojtari nuk ishte në formë, neshët derisa ti marrin 2-3 neshe, mësë ne ndoshta fillojmë atë ambientin ose ambientohen me njëri tjetrin që dalin në pah dhe lojtarët me njëri tjetrin. Kanë 4 futbollistë, 3 për cilëve janë pjesë e kampionatit shqiptar, Malota, Mersini dhe Suka, ndërkohë që është vetëm një i ardhur nga kampionati i Maqedonisë, është shqiptar Maqedonasi Berisha. Fakti që 3 vinë nga kampionati shqiptar dhe mund të përshtaten me shpejt, është diçka pozitive besoj. Patjetër, unë them që ndoshta përsëri pa delte fjala, por që thash ndoshta objektivat e trajnerit kanë këto që mbrojtjen ta blindojmë. Ma mërmenda që mbrojtja është e blindume, por them që dhe këta mesfushor që kemi prit për tyne duhet japin më tepër, pavarësisht se ndoshta Vucej dhe Lika kisha thënë që janë të marrë më tepër se sa duhet përsipër, se kanë qef me lanë më tepër sepse jina Shkodran, dojnë me lanë popullit tonë njëra tjetrën, por dojnë me lanë më tepër se sa duhet, por duket se nuk janë të lanë sepse prej atij epshit mall që kanë për popullin për me lanë, se diskutohet me fjalë se nuk e vë ndryshim, por kisha thënë që duhet me edhe Vucej, kisha thënë që është të marrë më tepër se duhet përsipër. Duhet me lujtë më thjesht. Dhe thëmë me atë teknikën që kanë si njëri si tjetëri, ba me lujtë më thjesht, kisha thonë që dalin më në pas si lojtarë. Mos të marrin tepër përsipër, sepse edhe lojtarë tjerë shërbejnë.
lojtarët tjerë janë për shërbimin e tyre, se për vetë faktin të janë ata dy lidera që ne mund të thojmë me fjalë që mund të kemi lidera. Po diskutim që këta duhet me kenë lidera, por duhet mi fut edhe të tjerët në shërbim, sepse edhe Stolin nuk e kena të keq. Pra, a kriju një farë konkurencet, mos themi që ma nuk kemi ekip. Thamë që a shkriju një bërtham shumë e mirë, shpresojmë që të fillojmë marrë që nga kuksi. Ana, po flasim për vllazninë e futbollit që po zhvillon fazën përgatitore në Ulqin të Malit Zi. Sa rëndësishme është për një sportist të zhvillohet një stërvitje e mirë, një fazë përgatitore e mirë. Besoj edhe për sportin e voleybollit vlen faza përgatitore. Po, normalisht, për çdo lloj sporti, faza përgatitore është nga elementet më të rëndësishme, sidomos në fillim të kampionatit, në fazën e dytë, para se të fillon të faza e dytë. Normalisht është një periudhë e cila duhet të përkushtohen shumë për të pasur një rezultat sa më të mirë gjatë kampionatit. Zhvillon edhe me ekipin tuaj edhe ju një stërvitje ndryshe nga periudha tjetër e kampionatit? Në fakt ne tash jemi në fazë përgatitore sepse në shkurt fillojmë kampionatin. Me 18 shkurt kemi neshën e parë. Për momentin jemi në fazë përgatitore. Normalisht faza përgatitore jonë nuk është diçka shumë e fortë sepse normalisht grup mosha është më vogël. E bëni me trajner përgatitës atletike apo vetë ju? Them drejtën, ne nuk kemi mundësi për pas edhe trajner përgatitës të atletikës. Mundohna ta organizojmë vetë bashkë me zëvendës trajnerin Ferdinand Bardeli. Ta rrim diçka, fundja fundit, me ato mundësi që kena, që na ofron klubi, ta rrim diçka të mirë. Vjerdha, edhe për ju faza përgatitore është e rëndësishme. Gjatë gjithë verës keni qenë të ngarkuar me grumbullime, me stërvitje të rëndë, por që dha efektet besoj. Në gusht fazën përgatitore në Shirok. Do keni përfunduar në shpatorit për para kampionatit? Para kampionatit nga 2 javë për para. Edhe si thallet i vetë, edhe efektin e rezultatin në fund mësëllana. Besoj se edhin me një fazë përgatitore që të bëjë ekipi i futbollit vllaznis 2 javore, s'mandaj se mund të marrin një ngarkesë duhen për një kohë gjatë që ka kampionati. Por gjithsesi ata janë të kanë energji. Periudha është e shkurtër e futbollit sepse ndeshjet fillojnë shpejt dhe ndoshta nuk ka shumë kohë në dispozicion. Matija, si shikoni merkaton e vllaznisë? Duke nisur nga emra sepse pastaj përshtatja dhe gjëra të tjera do t'i shohim rrugës. Unë mendoj që pa hyrë emrat e përveçshëm këtu, konkretisht të emrat, mendoj që ekipi drejtuesat kanë bërë ndërhyrje me vend sepse janë afruar lojtarë mbrojtës gjë të cilën edhe rezultatet që vllaznia mori në fazën e parë dhe dytë tregon që ekipi ka probleme mallore në mbrojtje. Na kena diskutuar edhe herët në rubrikat e para të vitit sezonit që ke fillu këtu ti, që ekipi ka probleme, du të ketë probleme në mbrojtje sepse me kalimin e javëve lavdëruar me sfusha, por keni qenë kritik për mbrojtjen, për mbarvajtjen e mbrojtjes. Për numrin e lojtarëve në mbrojtje dhe për lojtarët mbrojtës, në të nësi ekipit me lojtarëve të parë mbrojtës, ekipi vllaznisë ka pas shumë pak. Shto këtu javë që zhvillohen, krijojnë probleme me kartonat, krijojnë probleme damtimesh edhe fatkeqësisht pat edhe raportin e mbrojtjes damtime të vazhdueshme, gjë që e bën edhe më problematike raportin e mbrojtjes. Mendoj që ndërhyrja në mbrojtje ka qenë domosdoshme. Mendoj në plan të parë nas për jashtë flasim, që janë afruar lojtarë me emër, janë afruar lojtarë që njihen, nuk janë afruar lojtarë videosh, gjë të cilën e bën me përgjegjësi edhe stafin teknik që këto lojtarë nuk janë lojtarë të pazbulum ose lojtarë që mund gabojnë në përzgjedhje. Kjo merret më pa në vazhdimsi, sepse performancat e tyre do të tregojnë a është bërë mirë apo keq, por ndërhyrja në raportin e mbrojtjes ka qenë domosdoshme. Ndoshta me këtë afrime edhe me afrimin e Sukajt në sulm, mendoj që ekipi ka rregulluar balancat në skuadër me lojtarë sulmues dhe mbrojtës, gjatë cilën vllaznia ka domosdoshme sepse mi të gjitha vllaznisit duhen pikë rezultatet sepse ekipi është në fundin e tabelës, është mjaft i rrezikuar gjatë cilën që nuk e dëshirojmë asnjë, por mendoj që me këto afrime, me lojtarë me përvojë sepse këta janë lojtarë që kanë pas performancë mirë në vite edhe në ekipe ku kanë luajtur, pavarësisht sepse mund të shihet se janë lojtarë të larguar nga ekipet,
Arsyet nuk I dim na, por si lojtarë janë mjaft cilësor që janë afruar tek ekipi I Vllaznisë. Trajneri Gjoka ndërkohë përveç kontaktit të rregullt me mediat, duket që po ofron një risi tjetër. Ka pas ditën e dieshme një komunikim 60 minutash online me tifozët e Vllaznisë, të cilët në faqen zyrtare të klubit kanë shprehur pyetje të ndryshme, shqetësime ndryshme në lidhje me mbarvajtjen dhe ecurinë e skuadrës shkodrane, kryesisht për merkaton, por edhe për të ardhmen e ekipit të Vllaznisë. Një kronikë që flet pikërisht për këtë risi që po sjell trajneri Gjoka tek ekipi I Vllaznisë. Trajneri I Vllaznisë Ernest Gjoka në përpjekjet e tij për të ndryshuar situatën tek Vllaznia po mundohet të sjellë disa risi në punën e tij. Kështu përveç komunikimit korrekt në mediat, ai ka dashur të ketë një komunikim edhe me tifozët shkodran. Për këtë arsye, pas ditën e së dielës për 60 minuta, ka realizuar një komunikim online me to. Tifozët kanë bërë pyetje të tyre në faqen zyrtare të klubit në lidhje me merkaton, objektivat e Vllaznisë dhe shumë gjëra të tjera. Trajneri kuqebluve u ka kthyer përgjigje të gjithëve. Sigurisht që shqetësimet kryesore të tifozëve kanë patur të bëjnë me përbërjen e skuadrës, nëse është e sigurt porta apo jo, dhe nëse do ketë të tjera blerje për sulmin. Numri 1 I bankinës shkodrane ka deklaruar se vazhdon të besojë tek portier që ka aktualisht në dispozicion, e sidomos për sherrin I cili është një investim për të ardhmen e klubit, po ashtu dhe për sulmin Gjoka ka deklaruar se Vllaznia ka marrë Sukajin, një nga sulmuesit më të mirë të kampionatit shqiptar, dhe nuk ka se si të thuhet se ky repart është I paplotësuar. Ka patur shumë pyetje dhe për lojtarët e rinj që janë lënë disi me një nga trajneri, e këtu bëhet fjalë për sulmuesin Pusi apo ndonjë tjetër. Njeriu që drejton këtë skuadër është shprehur se nuk I ka lënë me njan. Përkundrazi këtë futbollist apo ndonjë tjetër me perspektive ka në qendër të vëmendjes, megjithatë duan kohë të bëjnë lojtarë të rëndësishëm për Vllaznin. Tifozët sa kaq kanë patur pyetje të llojit nëse formacioni të kësaj skuadre bëjnë apo jo të fortit, dhe përgjigjja e Gjokës ka qenë e tillë, që ka mohuar gjithçka duke thënë se nuk ka asnjë ndërhyrje për formacionin. Ajo që mbetet në fakt është në mënyrë origjinale komunikimin me tifozët, e thirrja që trajneri ka bërë atyre për ta mbështetur skuadrën. Një mënyrë e tillë komunikimi është një risi jo vetëm për Vllaznin, por edhe për futbollin shqiptar, dhe Ernest Gjoka ka premtuar se të tilla do të ketë edhe në të ardhmen. Ndoqëm edhe kronikën që flet për risinë e komunikimit trajneri Gjoka me tifozët, komunikim online në faqen zyrtare të klubit, do të ndodhë besoj edhe në të ardhmen, duke sjellë një risi, por duke bërë një kërkesë tifozëve për të qenë më afër skuadrës, sepse edhe me këto ndryshime të fundit besoj që gjërat kanë përshkuar më mirë, duke filluar nga data 27 janar, kur është ndeshja e parë e këtij viti, ajo me skuadrën e Kukësit në Shkodër. ZMIJANI, pyetjet kryesore ndaj trajnerit kanë qenë mbi merkaton. Ka filluar nga porta. Sërish kanë ndoshta një farë dyshimi për portën, por trajneri Gjoka ka thënë që me selimin, por edhe me sherrin është një investim për të ardhmen, nuk besoj që duhet ndërhyrë, sepse duhet I japim besim këtij portieri. Sigurisht është mendimi I tij dhe shpresoj me fjalë që ky djali ka dhënë ato frytet e tij, sigurisht që ndoshta jo atë që pritet, se ka kënë kret fillimisht, por ai ka një fort talentit, sigurisht me punu me atë djalin ai dihet se kush është, dihet se çka ka, dhe ata përpara që kanë me fjalë gjithmonë kanë folur me alternativa, pavarësisht se ndoshta guximi ka munguar, se për vetë faktin gjithmonë kena kanë tek ato limitet e tabelës dhe ndoshta kena pas frikë për me fut e tjera. Por ai ka dhënë gjithmonë një shkëndij, aja marrë qysh 11 vjeç te ekipet kombëtare zinxhir. Ka shku me 13 direkt. Prandaj, do të thonë që gjithmonë ka pas një alternativë për mirë. Dhe me këtë mbrojtje me të sigurt besoj që edhe për portierin do të jetë diçka më e lehtë, ndoshta. Po diskutim. Edhe unë kisha thënë që atë djalin e ndihmon shumë dhe I nep I fare kur dhe një eksperiencë I bëhet më tepër me këto që ka pru në mbrojtje, po them që edhe ai ka me kanë më guximtar dhe ka me kanë më I lirë për me luajtë lojën e tij. Matija, një risi e Gjokës, komunikimi me tifozët, ndoshta kërkon t'i bëjë për vete, sepse duke parë dhe bëshatisjen e shkallës stadiumit ndeshjet e fundit, por dhe ardhjet e fundit në merkato, do të sjellë një farë ndryshimi tek tifozët, tek skuadra? Mendoj që është një risi e këndshme, risi që do të sjellë edhe fryte, sepse nëpërmjet këtij komunikimit direkt me tifozat mundet që trajneri dhe stafi me sqaruar edhe opinionin nëpërmjet këtyre pyetjeve, sepse janë pyetje të lira dhe mund t'i bëjnë gjithë secili. Janë pyetje për shumë gjëra, shumë tema. Shumë problematika jo te Vllaznia, por çdo klub që normalisht I ka, dhe sqarimi direkt është një mbyllje edhe gojëve të liga ose edhe aty në mendime që mund të ketë në opinion. Ka qenë pyetje nëse formacionin e Gjokës e bëjmë të fortit, si mund ta ludohet në Shkodër, por Gjoka ka marrë përsipër formacionin e bëjun, nuk ka pasur asnjëherë ndërhyrje për formacionin tek Vllaznia. Ka shumë
fjalë ka shumë zana, por nëse do të vitë momenti që në një ekip, aq më tepër një klub futbolli si Vllaznia, ligjin ose formacionin do ta bëjnë të fortë këtu ne flasim kot. A ka tendenca, a ka me pas ndërhyrje sa të jetë futbolli do të ketë këto fenomene, por e kryesorja është që drejtuesat nga këto fenomene nuk do të tremen, nuk do të stepen, do t'i përballojnë, do t'i anashkalojnë, kjo nuk do ta tremë futbollit. Nëse vjen puna që gjithë secili gjen format dhe mundësitë me aktivizuar njerëz vet. Edhe ato persona që dojnë me i dhënë mbështetje, këtu nuk bëhet fjalë më për futboll. As më tepër një klub si Vllaznia, as më tepër një qytet që futbollin e ka gjithçka, kështu që mendoj do të ketë ndërhyrje, do të ketë tentativa, por nuk mendoj që ligjin do ta bëjnë të fortë sepse këtu s'do të bëhet fjalë më për futboll. Interesant ka qenë një nga temat e pyetje të tifozëve për çështjen e presidentit. Por Gjoka natyrisht justifikoi se unë jam trajner, nuk di gjë, do të jetë fusha, do të jetë dikush tjetër. Është normal, është një temë që nuk i përket stafit, nuk i përket normalisht as tifozëve kjo. Tifozët mund të japin opinionin dhe mendime siç mund të japin edhe në studio, një çështje mallore e marrja e klubit nga një person ose një biznesmen ose një president i mirëfillt. Unë mendoj që kjo çështje nuk ka nevojë për shumë koment, duhet sa më parë që ta marrin një person që t'i dalin për zot këtij ekipit, sepse edhe problematikat nështë do t'ishin më ndryshe edhe rezultatet do t'ishin tjera. Kjo nuk është çështje mendoj e trajnerit ose stafit, thjesht tifozët mund të pyesin sepse mundet që trajneri di diçka, por nuk është çështje e trajnerit kjo. Kjo është një çështje mjaft e madhe, është e pushtetit vendor të bashkisë kryesisht, por është edhe instancë tjera shtetërore sepse nuk varet vetëm nga bashkia, varet edhe nga Ministria e Ekonomisë, sepse janë procedura mjaft zgjatuna, por ky ekip sa më shpejt që të kalojnë te privati, aq më shpejt do të gjejnë që sillen radin. Nga një pyetje tjetër ka qenë që a është qenë i sigurt me Sukajn? Ju mendoni që me Sukajn Ribajn apo dhe Pusa apo ndonjë tjetër nuk do të kemi probleme në shënimin e golit? Është më mirë se din trajneri këtë pjesë, ne nuk mundna me fol. Mendoj që nga vetë vlera që ka Sukaj, duke qenë edhe Shkodran ka një motiv më shumë që më dhan edhe diçka më tepër nga vetja te ky ekip, por mendoj që një lojtar golit siç është Sukaj do t'i kryejë mjaft punë Vllaznisë. Nuk është vetëm një lojtar që përban ekipin, por mendoj që me këtë lojtar, nëse ka edhe fatet e mirë sepse nuk varet gjithçka thënë një sportist sepse ka edhe mundësi damtimit, mund të ketë jo performancë mirë në ndeshje, por është ekipi që do të ketë rolin kryesor, por me një individ më i sulmi si Sukaj, mendoj që Vllaznia do të ketë një paraqitje dhe rezultate më të mira sidomos në pjesën sulmuese. Zgjani, një nga temat e nxehta të ditëve të fundit ka qenë lënia e jashtë skuadrës në stërvitjen e Ulçinit e disa elemente të rinj, Pusit, Isufit, Hysenit apo ndonjë tjetri. Ka pas madje edhe deklarata të drejtuesve të akademisë kundër trajnerit Gjoka, por duke se Gjoka për momentin mendon tek ndryshimi i skuadrës, tek forcimi i saj me elemente cilësor dhe me përvojë sepse Vllaznia ndodhet në vendin e ëndë. Si shta dhe presidenti i vajzave me fjallë, du t'ja lajmë trajnerit me fjallë. Sigurisht që ndërhyjme ka dhe ka me pas gjithmonë, por nuk duhet nikojnë shumë të trajnerit. Gjoka ka thënë me trit iqin deri tani, por jemi në vend nënt, duhet lojtar me përvojë. Është e keqja e Shkodrës që ndërhyjnë njerëzit, sepse na nuk ja lajmë atij profesionist që është, sepse nëse ai nuk është për atë punë dhe Mourinho e ka gabu. Dhe ka shku deri far gradit, nuk ka arrit dhe ka ik. Atëherë, ai nuk është ai nëse dikush ose unë ose X ose Y i thonë fute këtë edhe ose forca që apo është morë mua më thonë me fjalë se po përmendet i forti. Nuk është muhabet që bëhet, se për vetë faktin më duket se pa i napim shkak aty në të fortëve me fjalë që më ndërhy. Se sa herë që i flitet për ta, vazhdojnë përsëri ato të tjerë se kështu vazhdo ka. Nga një herë me fjalë se shumë edhe trajnera po stepen me fjalë vetëm prej kësaj pune, sepse nuk i lajnë të lirë në zanadën e tyre. Dhe ato nuk janë ato. Ato nuk janë personalisht mendimi i tyre, se për vetë faktin me fjalë Gjoka ba me fut një X që i thamone i forti, nesër ka me thonë me fjalë trajneri e futi. As kërkush nuk e din se kush i ka thonë, a kush i ka ashtu. Pavarësisht se individualisht në përgjithë ato valinat në adina se kush si njëna tjetër, se nga një në smuna dhe me dole edhe me emna, sepse është aja jetojmë Shkodër, por normalja nuk është. Prandaj shkojmë tek ajo që duhet me marrë individi dhe mesanaj këto gjana me i fjalë, jo se shuhen, por shumë paksohen. Gjithsesi, lënia e jashtë e elementeve të rinj, 18 vjeç, 19 vjeç apo 20 vjeç nga ekipi i parë për momentin.
Sepse akademia për këtë punon. Edhe i kena pas këtë trit, një aty e kanë pas edhe nuk në allanë në gjë. Sigurisht që na kena qef edhe kena, si me thonë në ty, si akademi ose si Shkodër, na kena të frutin për me allon, nështë edhe Shqipërisë e kena të goqën për me allon, por nuk lanen, ne i pat me një aty. Pse s'lujt me në vetëm më Shkodrantë? Se nga një herë kena të mendimin... Su e marri një farë bare për sipër, duke grumulluar më shumë Shkodranë se asë një tjetër dhe dështoj. Aty ishin, të rrit ishin, gjenerata ishte shumë e mirë, po pse s'lanen? Tesh, u detyru me fjallë për me marë një mbrojtje, u detyru për me marë me sfoshor, u detyru për me marë suken mrapa, e liken e tjera të tjera. Pra, me fjallë, të rrit e kishin vendin e hapën. Po nuk lanen, dherë kur duhet me prit një trajner, se kushdo që të vinë, a i të në rezultat. Dhe ti, dhe unë, dhe spektatori, dënë rezultat. Nuk nasi me vendin e në renditje. Shkurtimisht, me i riu i nepet dora, pa dënë justifikim. Nëse i riu nuk e justifikan, a i automatikisht ka medalë jashtë. Kjo është aja që i fruti i Shkodrës, ne i thojmë ka lloj talenta. A din ku i thoj talent gjerës? Duhet me majt 1 vjet, 2 vjet në shpatlla dhe duhet me lujt, po thuj se 1 vjet rresht, për ati mi thonë që hinin ekip. Po jo 2 neshe, bani 2 gola, aja është talent. X ose Y, as pa i vem emna. Kjo është aja keqja jonë e Shkodrës si fije, ose e gjurnalistave, e qujnë direkt talenti, dan kohë për me thonë talent. Është fjallë e madhe. Është fjallë e madhe. I dan 2-3 vjet, që me lanë atë frutin e ti, pastaj me fjallë, duhet me shku në për ekipe komtare, aja është talent. Matija, që është shumë i diskutuar puna e trimit në Shkodër. Kemi 3, por nuk bëjnë, me sa duket. Unë mendoj pak më ndryshe, nuk mendoj se nuk ka Shkodër e 3, nuk mendoj se këtë nuk bëjnë, por situata dhe pozicioni që ka ekipi në këto momente, mendoj që nuk i favorizon aktivizimin e trive. Gjithsesi, unë mendoj që dora e trive duhet të jepet, mendoj që duhet me pas një strategji shumë gjatë për trit. Nuk është thjesht mos marrja ose aktivizimi i 1 lojtari 3 ose 2 lojtarëve 3. Mendoj që problematikat me trit janë ma poshtë. Mendoj që tek akademia duhet pa një punë ma ndryshe, ma kualifikume, për përzgjedhjen e elementet që në moshë vogël, dhe këta element që shifen që janë perspektivë të mbështeten, dhe mos vinë ky moment i keq që nuk ka edhe çdo trajner ose staf e ka shumë vështirë të besojnë triut, sepse është e vërtetë që Shkodra prallon, është e vërtetë që Shkodra ka cilësi me moshat, punohet me moshat, por në këtë situatë që është ekipi sot, është shumë e vështirë për çdo staf, për çdo drejtues të besojnë triut, sepse nuk intereson, po thamun edhe Shkodrës për momentin të dalin një futbollist edhe vllaznia të rrezikojnë ose të vijnë nga kategoria. Situata është mjaft e vështirë, duhet Gjoga kërkon rezultatin. Çdo trajner jo vetëm Shkodra, por Gjoga që drejton ekipin. Unë mendoj që duhet gjetë një gjuhë përbashkëtu, sepse edhe elementi disi do të dalin, sepse ne diskutuam edhe më përpara edhe për Sherrin. Nëse nuk riskon pak ekipi me Sherrin në port ose edhe me Selime, po marrim Sherrin që është një djalë i ri, ai portier nuk do të bëhet kur. Kur do të jepet mundësia me lujtë ti nëse ti nuk e teston. Edhe trit normalisht dojnë kohën e vet, dojnë mbështetje, dojnë promovim, dojnë aktivizim. Momenti është i keq. Këtu duhet gjetë një gjuhë e mesme sepse nuk do të krijojnë këta debate, këta problematika në klub sepse do të shërbejnë për mbrapsht ekipit tjetër për marrë. Sot do t'i lënë në dorë stafit, do t'i lënë në dorë drejtuesit që këtë situatë ato që nuk po them se kanë ndërtuar ata, po ato kanë drejtim sot ekipin, ato marrin edhe përgjegjësinë në fund sezonit dhe japin llogari për këto rezultate dhe si për suksesin, si për dështimin e ekipit. Si e shikoni Matija, gjysmën e dytë të kampionatit për ekipin e Vllaznisë? Do të jetë një skuadër ndryshe apo do të rrezikohet deri në javën e fundit për mbijetesën? Duke parë që konkurrenca ka përqindje e fortë, ndoshta Lushnja mund të konsiderohet e rënë, por kemi Teutën, kemi Gjirogasën, Unë mendoj që skema e federatës me 10 skuadra Superligën e ka ndërtuar në atë formë që të ketë konkurrencë dhe të ketë rrezikshmëri, sepse kur ka konkurrencë ka rrezik deri në fund. Aq më tepër bën këtë rrezik vetë performancat tona ekipe pothuajse nuk kanë diferencë të madhe në përbamje edhe në lojë. Diferencën këtu e bëjnë rezultatet. Se përjashton një korsh mendoj që është më formatuar, një korsh që ka cilësi më në ekipet të tjera, të gjitha mund shkojnë në Evropë, të gjitha mund të rrezikojnë për mëra për kategorijet. Realisht pikë që ka Vllaznia sot të krijojnë frikën sepse mund të rrezikojnë. Duhet sa më shpejt, sepse ikun javë siç kanë ikë, dhe duhet sa më shpejt të korrigjojnë pikë tjerë në radhë parë, pastaj shifen gjëra të tjera. Unë mendoj që me mbështetjen që ka ekipi, sepse duhet ditë që bashkia po bën pamundjen, sepse është i vetmi investitor te ky ekip, është me
fonde publike, shumë i vështirë, sepse ka problematika të tjera bashkia, por ka gjetë mundësinë që ta mbështesin maksimalisht këtë ekip dhe mbështetja nuk i ka munguar, mendoj që gjithçka është në dorë të stafit, lojtarëve, që këtë ekip të nxjerrin aty ku duhet dhe mos rrezikojnë. Realisht vllaznia, nga vetë formula federatës me 10 skuadra, nga vetë pozicionimi edhe niveli i skuadrës që është pothuajse i barabartë, vllaznia normalisht mbetet e rrezikuar. Zmjani, një nisje ndryshe me Kuksin mund të jetë një hapi pozitiv për vllaznin për ecurinë e mëtejshme në kampionat? Patjetër, e shaf fije ndoshta që është fillimi edhe këtyre ditëve që të harmonizohet me ekipin, ndoshta nuk ka shkret e lehtë ndeshja e parë. Kurse ndeshja e dytë e tretë ndoshta fillojnë e njohin njëri tjetrin, pavarësisht sepse prandaj insistohet gjithmonë për të pas ndeshje miqësore tepër, për mu koordinu raportet me njëri tjetrin edhe sigurisht lojtari me lojtarin, sepse hala nuk e njohin të trit me fjalë që erdhen të tre mbrojtësit e ri, nuk e njohin hala as Vucajn, nuk e njohin hala as Suken, nuk kanë lujt, se se njohin se çfarë aftësish ka. Por sigurisht që duhet mu ambientu me njëri tjetrin që t'ja din me fjalë se ku e dën topin, si e dën topin dhe çfarë mënyrash ka edhe trajneri nga ana taktike. Megjithatë, them që është i far impulsi tash fut, bashkia ka bën atë veten, stafi ka bën atë veten, them që kena shku te një pikë që pse jo për me kenë të ngrohtë edhe në ndeshje decisive si puna e Kuksit e parë, por me i far jam i fije i ngurru me i fjalë të ndeshja e parë, kurse unë tham që ndeshjen e dytë e tretë kena me shkuar të mirë. Po. Urojmë sukses e ekipit të vllaznisë futbollit. Do të kalojmë tek diskutimi për një ekip tjetër, ekipit e voleybollit të Rejet Vllaznisë. Regjia mund na jap një foto të këtij ekipi, është foto zyrtare me dy trajnerët, Ana Gjelaj dhe Ferdinand Bardeli, si dhe vajzat pjesëtarë të këtij ekipi që pretendon të shpallet për të dytin vit me radhë kampioni i Shqipërisë për të reja. Ana, duket një skuadër e kompletuar në bazë materiale, në element cilësor. Në fakt, për bazë materiale, duhet falendëruar disa njerëz të mirë, cilët na mbështesin shumë. Ndoshta pas një lloj përfitimit vinë, një muaj në ekipin. Vajzat cilët shifin në foto, janë vetëm 14 vajzat cilët janë pjesë. Të federuar krejt me ekipin e të rejave, janë 19 vajza. Stafi bashkë me profesor Ferdinandin bëhet një punë shumë e mirë çdo ditë dhe shpresoj që kena rezultate. Duke folur për futbollin, gjithmonë ekipi i trive konsiderohet e ardhmja e një sporti. Besoj që edhe tek ju punoni për ekipin e parë të voleybollit të rriturave të vllaznisë. Kanë perspektivë këto vajzat që për 1 apo 2 vite të jenë baza pastaj e ekipit të rriturave? Pjesë e ekipit tem janë gati 4 vajza, të cilat janë pjesë e ekipit të rritunave, që bëjnë stërvitjen tek ekipi të rritunave. Dhe besoj që shumë shpejt do të jenë pjesë e ekipit të rritunave dhe një 4 ose 5 vajza tjera, të cilat të mosha ju djegët dhe kalojnë me ekipin e të rritunave. Besoj që me këtë kontingjent, cili kalon direkt tek ekipi të rritunave dhe ekipi të rritunave do të ketë shumë rezultate pozitive. Ne po themi shumë rezultate, por në fakt ekipi i të rriturave prej disa vitesh vazhdon të vuaj, pothuajse nuk e ka zënë asnjëherë vendin e 4 për të futur në play-off. Do të kalojnë edhe disa kohë ndoshta për të rritur edhe ky brez vajzash që të ngarnohet me mirë gjërat. Sinqerisht, domethënë vjen keq për ekipin e të rritunave, edhe pse u bën gati 3 vjet që unë kam lënë voleybollin. Vazhdojnë me kënë të njëjtin pozicion, u bën gati 5 vite ose 6 vite që vazhdojnë me kënë vendin e 6. Por shpresoj që edhe me këtë kontingjent të vajzave të reja që do të kalojnë tek ekipi të rritunave të ketë një rezultat edhe një punë më të madhe. Ju pas lënies së sportit u largua një farë mënyrë nga voleybollit. Kërkesa për të rikthyer nga ana e drejtorit të klubit Vllaznia Markroçi u prit me vështirësi apo me njëherë thatë po? Në fakt, kërkesa nga profesor Marku më ka ardhur që në momentet e para që unë e lash sportin, por kisha shumë të nevojshme për me bën një periudhë pushimit. Pastaj në momentin që profesor
Adrian Mikopoli kaloi tek ekipi i djemve. Më erdhi përsëri një ftesë, ishte ndoshta momenti duhon edhe koha duhon kohën e njiva vedin gati për me marrë ekipin. Dhe pranova me kënaqësi për vetë faktin duke pa një grup vajzash me një dëshirë, me një pasion shumë të madh që dita ditë nuk po i konsideroj ma si sportiste, si nxënëse të mia, por si shoqe që shkojmë, stërvitina, kalojmë një kohë shumë të mirë. Gjithë kemi marrë një ekip kampion dhe duke qenë i tillë nuk është kollaj ta drejtorësh sepse duhet ta mbash kampion. Është shumë e vërtetë domethënë, për me fitu një titull kampion është shumë më lehtë se sa për me marrë një titull kampion. Por shpresoj dhe kam shumë besim të këtë vajza sepse ka një ego edhe ka një dëshirë shumë të madhe për volejbolin. Kjo gjatë më tha më jep edhe mu shpresa, më jep edhe mu kurajo çdo ditë për me punu më shumë për to, edhe më u përkushtu në shumë drejtime, jo vetëm thjesht nga ana servitore, por në shumë drejtime, domethënë të mundohem ja plotësu ato kushte, pavarësisht se na bëjmë kushte shumë vështira servitore, një palestër shkolle që të them drejtën nuk plotëson asnjë lloj kriteri, as nga ana higjieno-sanitare, as nga ana çdo gjë domethënë është shumë e dobët. Por ato vinë ashtu domethënë përkushtohen edhe unë duhet t'i falenderoj jashtëmaset që bën një sakrificë shumë të madhe. Normalisht ato e bajnë sakrificën për veten e tyre, për me pas një të ardhën, por që në shkollë deri na mësu me nxjerr kampiona edhe në kushte të vështira. Në foto ishin 14 vajza, thatë janë të federuar 19 me ekipin e të rejave. Në fakt për anazhirin kush mund të jenë nga ato elementet më të spikatora që pas 1 apo 2-3 vitesh të jenë pjesë e ekipit të rriturave të vllaznisë dhe pse jo pjesë pastaj edhe e kombëtarës. Them drejtën, pak para 2 javësh diçka të tillë, ne ishim kombëtarja bani një gërmollim dhe nga ekipi jon ishin 8 vajza të thirruna në ekipin e kombëtarës, seleksionim, po. Nga këto 8 vajza bani të teta domethënë bën një përfaqësim shumë të mirë, federata bashkë me drejtuesit, bashkë me trajnerin e ekipit parë kombëtares, morën me vlerësime shumë të mira për këto vajza, panë që për një periudhë kohet nuk është se ka pas shumë elemente të treja, edhe kështu që këto vajza besoj që do t'jenë edhe pjesë e ekipit kombëtar, domethënë fal punës tyne, fal përkushtimit tyne do të jenë edhe pjesë e ekipit. Pra kombëtarja të reja të volejbollit të Shqipërisë do të flas me gjuhën e vajzave të vllaznisë. Përderisa jena një ekip kampion, na duhet ta meritojmë edhe pjesën e kombëtares. Normalisht për vajzat është diçka një arritje shumë e mirë, i ban me punu më shumë për me arrit edhe tek ekipi i parë, sepse momentalisht ato janë tek ekipi i trejave. Por duke pas rezultate, besoj që do të kenë edhe arritje. A ka interesim të vajzave për sportin e volejbollit? Them drejtën, shpeshherë kur biles bashkë kena bërë një kronik para disa viteve, ku mentaliteti ishte pjesë e jona, vajzat nuk u afroshin, du të them që po filloj me ndryshojmë. Po filloj me ndryshojmë mentalitet. Kena një ekip treja që thash janë gati 20 vajzat cilat janë të federume, por kena edhe një ekip para trejash që ka profesor Ferdinandi, që janë gati 30 vajzat cilat stërviten, dhe për të krijuar atë zinxhirin, siç është tek Akademia të futbollit, po shpresojmë edhe na të krijojmë këtë zinxhirin që në momentin që unë të largoj 4 vajza tek ekipi të rritur në vitin tjetër sepse mund t'i djegët mosha, atëherë vinë 3 ose 4 vajza tjera nga ekipi që na i stërvisim. Pra 50 vajza nga 3 para 3 stërvitin aktualisht në shkollën? Po. Duke që po rikthehet besimi tek volejbolli duket, dëshira e vajzave për të marrë me këtë sport.
Dëshira është shumë e madhe, dita dizë, me thonë nuk ka çdo ditë, vinë vajzat reja, vinë interesohen, si funksionon, si grup mosha, gjatësia, po rritet gjatësia, kjo është shumë e rëndësishme për mendimin tim, sepse gjatësia është një në elementet kryesore për volejbolin. Kjo është një gjatë që na po e vemrej tek ekipi i vogël, para trejat, që po rritet kjo element. Ju vërni pra që vinë edhe element cilësor, apo ka nga ato që vinë thjesht për të marrë me sport? Sinqerisht, domethënë ka për aty nevojzave që vinë edhe thonë ka marrë du me bë vetëm thjesht volejboll, sepse më pëlqen, nuk du mu bë volejbolliste, vjen stërvitet edhe ndoshta ka pas për aty që kanë ardhur me këtë synim edhe kanë met aty edhe sot janë ndoshta te ekipi i trejave. Por duke pa elementin që ja vlen, atëherë mundohna edhe na për mja ushqy ma shumë, për mi thonë që shife sepse ki mundësi për me arrit rezultate shumë më të nalta se aty ku dën me qëndru të thjesht vetëm për arktim, një sport për arktim. Në fakt ka sot edhe sporti i volejbollit, po krijohet si profesion. Jo më larg se pak kohë më parë janë larguar edhe disa sportistë nga Shqipëria. Anton Çafarina tashmë është profesionist në Bundesligën gjermane, një nga lojtarët që po spikat atje. Është një Erbrina Abici që po spikat në kampionatin italian të volejbollit. Duke marrë me volejboll mund të kesh edhe një karrierë suksesshme edhe brenda Shqipërisë, por edhe jashtë saj. Mundesh me pas, po duhet me kenë edhe pak me fat, ta them drejtën, sepse shpeshherë puna që bëjmë është shumë e madhe në krahasim atë që ne marrim. Ashtu edhe për Antonin, kishte vite që u stërvit të këto, ndoshta ti stërvit për 1 ose 2 vite tjera plus jashtë, do të kishte pas shumë ma shumë rezultate, shumë ma shumë, por që ta quajmë një sport profesionist në Shqipëri është kohë shumë e largët. Nuk ka quaj une, nuk mund ta quaj veten trajnere profesioniste, sepse rruga që marr une është shumë qesharake, kështu që them drejten duhet shumë kohë për të arrit atë. Duhet shumë kohë. Një të rëndësishme është që këto premisa që dhat, rikthimi i dëshirës së vajzave për të marrë me sportin e volejbollit, duket që do të kemi ndryshime, besoj, përrenda pak vitesh edhe tek ky sport. Besoj që me këto elemente dhe me këtë ritëm që po vazhdojnë vajzat, ritmi vajzave, dëshira tyne, egoja tyne, normalisht edhe puna që po bëjmë bashkë me profesorin, është një gjë që shpresojmë për të ardhmen kena një rezultat edhe një vazhdimsi sa më të mirë të volejbollit. Volejbolli meshkujve në vitin 2017 arriti rezultatin historik për herë të parë kampion i Shqipërisë. Kur do të vijë ai moment që edhe volejbolli i femrave të jetë me të rritërat kampion? Them drejtën, nuk është asnjëherë çudi, por duke pa që ekipet e tjera në Shqipëni, unë i kam njeh vetë dhe e di shumë mirë se sa përkushtohen, sidomos ekipet e Tiranës, ashtu UMB-ja, ekipi i Universitetit Marlin Barleti, që është një ndër ekipet më të mira, më të pagume, që ka financa shumë të mira dhe në momentin që futesh në lojë edhe një lojtare e ekipit tjetër është super e pagume sa merrton ekipi jot, atëherë edhe egoja dhe dëshira për me lujt normalisht ajo ka shumë më të madhe sepse investimi është shumë më i madh te ekipi i saj. Kështu që duhet ta shohim një drejtim tjetër, ashtu si është edhe që po mundohet edhe te futbolli që të bëhet një privatizim edhe kalim në privat, do të jetë shumë mirë edhe për sportet e lojnave me dorë. Mund të ketë interes ndoshta nga biznesmenët për të marrë volejbollin? Unë ta thash sinqerisht dhe më thani një falenderoj jashtëmase shumë, kena disa njerëz të mirë që afrohen te ekipi, që ndihmojnë ekipin, pas si lloj interesi, sepse normalisht momentin që jep ke qef edhe me marr, kështu që afrohen thjesht vetëm me dëshirë, na njeku në çdo ndeshje. Pra, kanë ardhur edhe neshën e fundit që kishim Tiranë, e panen, janë kënaqur jashtëzakonisht shumë se në momentin që dikush të jep diçka ka qef me pa edhe rezultatin. Këtë prizëm,
ato dhe më thonë erdhen, lanë, edhe kështu që morën edhe rezultatin fund edhe një falenderim. Duke që këto sponsorë keni po i lëni afër ekipit tuaj. Sinqerisht dhe më thonë janë afru me thjesht me një dashëmirësi të madhe, me të bërë një bluzë, me të bërë një kostum, me të pru një çantë, me dalë ekip. Sepse na nuk i kena mundësit me buxhetin që kena që na e bashkia, nuk i kena mundësin për një pasta bazë materiale. Kështu që në momentin që këto e shohin që kanë rezultat, fillojnë e kënaqen, e dojnë, sepse normalisht ato e dojnë sportin për derisa ofrohen te sporti. Kështu që edhe ato shohin rezultatet e vajzave dhe janë shumë të kënaqur deri tash, përderisa vinë e njekun vajzat në çdo ndeshje, besoj që është edhe diçka pozitive. Jurojmë sukses, Ana. Shpresojmë që të lajmet e mira për ringjalljen e dëshirës së vajzave për të marrë me sportin e voleybollit të vinë duke u konkretizuar, jo me titullit kampion për ekipin e trejat para treja, por duke shpresuar që një të ardhmë të afërt edhe me ekipet të rriturave. Shpresojmë normalisht edhe ne. Bekim Vjerdha, çfarë presim nga boksi në vitin 2018? Një vit besoj i nxjeshur jo vetëm nga aktivitetet kombëtare, por edhe ndërkombëtare. Vllaznia gjithmonë që thosha para ka vazhduar së vitin për vitin 2018. Dhe aktiviteti por që kena Allah ofërtesh është me 8 shkurt që zhvillohet në Tiranë. Mësëmajna Me 8 shkurt është aktiviteti por? Me 8 shkurt aktiviteti por që zhvillohet në Tiranë. Për çfarë bëhet fjalë? Është një aktivitet kombëtar? Është ka edhe boksira prej vendeve të huaja, sepse kështu e ka në vendos drejtuesit për me zhvillu, për me dhënë sa më shumë popularitet të sportit boksit në Shqipëri. Ndoshta mas dhe kosh mu hapa edhe ne federat profesionizmit si ishte kenë keq. Pra fillon me 8 shkurt, pastaj çfarë presim? Memoriali është në muajin mars, në muajin maj, më sa duket. Diku aty është për punën se në mars kanë 22 vjeçar kampionatin evropian. Dhe fundin dhe më thonë që është në qeshor, lojnë mesdhetare në Spanjë, në Tarragona. Ju, në ndër që dëshironi dhe pretendoni merrni pjesë? Atëherë, në mars, në memorial që është dëshira eme, po edhe lojnet mesdhetare dhe më thonë që kena rrë dakord që me marrë allën pjesë. Atëherë që për të marrë pjesë dhe për të fituar duhet shumë punë, shumë sakrificë. Është vërtet, në po mundona për ditë për më të mire, në më thonë, çdo ditë zhvillojmë ka 2 seanca servitore me nkry përsër ZMIJANin, besoj se do të arrijmë rezultatin. Sporti dhe në alle shanse. Në aspektin personal, pretendoni që tjetë dhe vit 2018 pasi sukseshëm sa viti kaluar? Ja uraj vetit, më thonë, po të stërvitin për ditë, nuk e di, sporti është, si të thoshë, që është e shansit. Por nuk do të me lënë alle shansit të në kuëndorë, si të në shansit është edhe me më të mirët, dhe përse do të arrijmë për. Gongo i ardhi fituar, janë 2 shqiptarë që kanë fituar Gongon e ardhë në gjithë historinë e tij. Është Kristian Demi përpara disa vitesh, 2015, edhe ju 2017. Besoj që ka qenë emocioni më i madh që keni përjetuar në gjithë karrierën tuaj sportive deri tani. Është e vërtetë se u bën vite që marrëm me këtë sport edhe finalizohen me, sidomos me sukseset ndërkombëtare, është gjëja më e mirë edhe kënaqësia më që mundet me një sportist. Në shumë sporte nuk mund të matemi ndoshta as me vendet e rajonit, por me boksin duket që jemi elitar me vendet e Ballkanit kryesisht. Po, e kena treguar domethënë që në Ballkan dominojmë, por për më arrit rezultatin në arena ndërkombëtare dhe në shumë punë, janë shumë gjëra tjera që mungojnë, janë grumullimet që ekipet tjera për shembull bëjnë në Kubë, bëjnë Kazakistan, bëjnë në Azerbajxhan, ne nuk i kena ata kushte, ata gjëra. Me sa kena mundësi më aq fort që ka profesor ZMIJANI, më thonë, që kanë më të mirën për ekipin tonë, mundohet me bë çdo grumullim para aktiviteteve, edhe për të mirën tonë për marrë rezultate. Në kampionatin kombëtar që do të zhvillohet, besoj nga shtatori sërish edhe si vjet, Bekim Vjerdha kërkon sërish titullin kampion? Normal, thosha, por është 2 herë punë, 2 fish punë për me marrë titullin kampion. Sukses e Vjerdha. Faleminderit që është
Përgjigje mund të jap një foto për të rikthyer sërish tek diskutimi për futbollin. Kemi një foto që është një garë e sapo nisur, ka vetëm pak ditë që janë shpallur dy kandidaturat. Duke që Fino bën me dorë për të larguar Matija presidentin Duka apo Po dhe rastishme, ju keni munduar ashtu, por normal ai sfidon presidentin aktual të federatës. Një garë ndoshta mendohet një ndër garat më të vështira ose më reale për presidentin e federatës. Por këtu janë shumë faktorë, shumë element që mund të ndikojnë edhe te përzgjedhja nga ana delegatëve në asamble. Mendoj që nga këto 4 edicionit që ka fitu presidenti i federatës, ky do të jetë edhe konkurrimi ndoshta më i fortë, duke pas parasysh se konkurron një person publik mjaft i njohur, që është ish kryeministër, deputet për disa legjislacionesh, edhe një person që njihet mirë në politikë. Mendoj që është personazh, nuk them i sportit, por i politikës mjaft i njohur, personazh kryesor. Kjo ndoshta është ajo që e bën disi edhe më të rrezikshëm, them, në kandidim, por mendoj që nga ana tjetër është një president që ka drejtu futbollin për 4 legjislacionesh, 16 vite, është një president që ka punuar jashtëzakonisht shumë, e ka ndërtuar këtë institucion ndoshta në formën më të pjetëmujtshme, sepse na prekim çdo ditë, na kanë jetuar sepse unë njoh, por kam pas mundësi të punoj edhe me ish presidentin e më përparshëm ose presidentin e parë Miço Papallopoulos, në një fillat situatë, një fillat këto vitet mrapa, mendoj që institucioni i Federatës Shqiptare të Futbollit është bërë vërtet institucion me ndërtimin e Dukës. E them pa frikë, është institucioni më serioz dhe më me reputacion ndoshta nga gjitha institucionet në Shqipëri për sa i përket sportit. Mendoj që është një rival shumë i vështirë për të thyer, sepse në krahun e tij ose nga ana pozitive ka shumë gjëra për të thënë, sepse ka punën që njihet, nga ana tjetër është një kandidat që ka vetëm tekstet e shkruar në letër, gjë që asnjëherë nuk janë të barabarta ajo që është bërë me ata që shkruhet. Mendoj që gara do të jetë e fortë, por platforma e zotit Fino me punën e zotit Duka kanë ndryshim, sepse këta janë fakte, kurse kjo është diçka teorike. Mendoj që edhe vetë delegat do të kenë kohën e mjaftueshme dhe mundësinë për të përbërë përzgjedhjen, por unë e shoh një garë të fortë, por gjithsesi nuk jam unë që mund të parashikoj eksakt, por ju nuk keni drejt vote ekipet e futbollit femrave, por nëse do të kishit të drejt vote për të votuar, për këtë do të votonte Lazer Matija? Nuk është çështje se për këtë do të votoshim na. Për një që për të ndryshojë apo për këtë që e di çfarë Jo vetëm tek futbolli, por edhe në votime politike, si për pushtet qendrore dhe vendore, mendoj që populli do të ndërgjegjësohet aq më tepër këto delegatë që votojnë në emrin edhe të klubeve, do të maten jashtëzakonisht shumë, sepse shpesh edhe votat politike kur tjetërsohen ose hidhen në mënyrë të papërgjegjshme, vendi e pson, edhe në këtë moment që bëhet fjalë për kandidimin për president të Federatës Shqiptare të Futbollit, vetë delegat do të maten shumë, nuk është çështje e momentit ose çështje e pasionit dhe dëshirët. Njerëzit do të shmangen nga pasionit politik ose dëshirat e ndryshme edhe simpatit, do të peshojnë punën dhe mundësit. Ka shumë zana që flitet për kandidatin që vjen nga politika. Thuhet që do të ketë në hyrje ndoshta të shtetit. Nuk mendoj se do të ketë shteti, sepse vetë institucionet e futbollit si FIFA, si UEFA kanë në rregullore dhe në statutet e tyre pikat veçanta që nuk i lejojnë politikën që të preku në sport. Njëta statute ka dhe Federata Shqiptare e Futbollit, sepse aty bazat kryetarët e bashkive emërojnë një person për me delegat vote për të votuar. Unë jam prej shumë vitesh pjesëmarrës në asamble. Herë si votues për klubin e futbollit Ada, por thjesht edhe si vëzhgues kam qenë vazhdimisht prezent aty. Ka shumë zana, ka shumë hamendësime në lidhje me kandidimin, në lidhje me votimin, në lidhje me shumë gjëra tjera. Na që jetojmë, na që e prekim, na shohim edhe punën që është bën, shohim edhe ku është sot Federata Shqiptare e Futbollit dhe ku është futbolli shqiptar në tëndësi.
Edhe nuk mund të shohim platformat e ndryshme që mund dalin prej kandidatëve të ndryshëm. Mendoj që ajo që rëndon duken është vetëm vitet e shumta që kanë futboll, por kjo nuk do ta penalizojnë sepse përderisa një deputet nuk ka një limit në mandatimet për deputet, nuk ka arsye të ketë edhe këtu, por mendoj që në krahun e Duks janë shumë pluse, gjatë cilën edhe te futbolli femër po ta shohim aty ku na sot jena aktor, federata ka kontribut kryesor sepse e mbështet këtë futboll dhe e sponsorizon këtë futboll, ndoshta edhe me mbështetjen e FIFA-s e UEFA-s, por puna e federatës shifet në çdo aspekt. Matija, opinioni pret një figurë sportive për të dalë kundër Dukës apo kundër presidentit aktual, presin Tarën, presin Bogdanin, presin ZMIJANin, por na del një njeri i ardhur nga politika. Është e drejtë kjo? Është diskutuar shumë gjatë prej vitesh kjo që në krye të futbollit duhet një ish futbollist. Edhe unë parimisht jam për këtë ide. Se duhet një nga politika, kjo është ideja. Nuk ja mohon asnjë ligj, asnjë rregullor, asnjë statut që njerëzit e politikës mos përfshihen. Unë mendoj që një ish sportist që bashkë me karrierën e tij ka edhe një mundësi menaxheriale të mirë, do të ishte personi i duhur në krye të federatës. Por tregon që edhe njerëz që vinë jashtë sportit mund të japin gjithçka për sportin, sepse këtu bëhet fjalë për menaxhim, këtu s'bëhet fjalë për futboll të luajtur. Jesh për ta çuar më përpara. Unë mendoj që politika duhet me kanë larg kësaj punë, sepse politika nëse po flasim për politikë, nuk është se ka bën shumë për sportin, në veçanti për futbollin këto vite. Vetëm gjë që ka bën për këto janë këto pak investime që janë bën terrene sportive, edhe këto janë bën kryesisht nëpërmjet investimeve të federatës. Politika po do të as shumë sportin nuk do të taksote sportin, ose do të gjete mundësi në ligjin e sportit që të investote për sportin. Sot, Federata Shqiptare e Futbollit nuk merr asnjë të ardhur nga shteti, vetëm se taksohet, edhe taksat i ka mjaft larta, sa që shkojnë deri në 30% të taksës. Mendoj që politika nuk ka punu për me kenë aq afër sportit. Edhe nuk ka pse ndikon politika tek sporti, sepse do ta dëmtonte jashtëzakonisht shumë. Ardha direkt nga një politikë e pastër, sepse kandidati është deputet, edhe nuk shoh që është në pozitë barabartë me kandidatin tjetër, sepse asgjë vetëm thjesht i bën një llogarie që njëjtin veprim ose gabim po të bëjnë si kandidati që është deputet me kandidatin tjetër që nuk e ka këtë imunitet, njëri mund të shkojnë në burg, kurse tjetri mund të mbrohet nga mandati i deputetit. Do të thonë barazia nuk ekziston. Por puna e zotit Duka me ato që flitet për zotin Fino, flitet edhe gjëra të tjera që nuk janë pjesë e jona këtu, flitet që nuk është edhe një shtys nga politika e zotit Fina, janë dëshira të kundërshtarëve të Duks, njerëzve që nuk e dojnë Dukën në federat, disa klube, e kryesisht nuk është pse të mshehet se është reale kjo. Partizani, Flamurtari, Gjirokastra në një farë mënyrë. Gjirokastra absolutisht jo, se Gjirokastra nuk e ka kandiduar zotin Fina, ka kandiduar Lushte që ka për kategoritë, nuk është sepse ka gjetur një ekip që mund ta kandidojë në zotin Fina, por flitet edhe në aspektin personal për zotin Fina shumë gjëra, sikur pozitat e tij ekonomike nuk janë të mira, mundet edhe kjo me dëmtuar jashtëzakonisht shanse flitet në ambiente që mund të jetë edhe një tentativë për të kapur edhe këtë. Mendoj që janë penalitete për kandidatin. Gjithsesi e rëndësishme është që zgjedhjet bëhen të lira, zgjedhjet të jenë ato që mendojnë zgjedhjet lira demokratike. Megjithatë, ana po flasim për Bashkim Finën që vjen nga politika tek futbolli, kërkon të hyjë. Edhe ju keni një president deri diku të lidhur me politikën, djalin e Servet Plumit, president Federatës Shqiptare të Voleybollit. Duhen këto njerëz të jenë në krye federatave për të bërë diçka apo thjesht për të ardhur sa për show? Them drejtën, domethënë për presidentin tonë Erlin Plumi, që në momentin e parë që e mori federatën deri tash po bën një punë shumë të mirë, sidomos me ekipet kombëtare, me grumullimit, me aktivitetet ndryshme, po ja afron sa më shumë sepse shpesh herë federata stopohet vetëm ato pjesën e kampionatit edhe nuk është zhvillon asnjë lloj aktivitet tjetër. Ndërsa kjo federat po zhvillon edhe sportin amator, po zhvillon shumë aktivitete të ndryshme të cilat zhvillohen edhe në qendrën e Tiranës, Durrës, beach volley, domethënë shumë aktivitete të cilat më përpara nuk ishin
Pra ka të mira këtyre njerëzve që vinë ndoshta kanë lidhje me politikën. Po tash nëse është për të mirën e sportit, lidhe me politikën, pse jo? E mirë është edhe ju të mos tërviteni atë palesë që thatë pak më parë, jashtë kushte, por të gjithë mendojnë për plotësimin e kushteve për stërvitje për ambientet sportive. Normalisht të pjesë nuk e ka ndorë federata, sepse është pushteti lokal, cili duhet me të paktën që të krijojnë kushtet minimale. Na kena kërkuar për palestra tjera, por të them drejtën janë shumë privat, cilët shfrytëzojnë palestrat edhe hasim shumë vështirësi, domethënë këtë pjesë. ZMIJANI sot keni qenë pranishëm në ceremoninë e prezantimit të projektit të ri, të kompleksit të ri të federatës, zyrët e reja, një kompleks i ri sportiv që do të zhvillohet të ish klubit Dinamo. Një investim i rëndësishëm besoj i federatës që tregon edhe për lëvizjet që vazhdon të bëjë ky institucion. Para dhe marrëdhënie mira me UEFA-n dhe me FIFA-n. Sigurisht edhe me qeverinë, se sigurisht që qeveria ja ka pothuajse gjithë atë ambient dhe pa diskutim që është duke investu federata bashkë me qeverinë, do them që ishte një ambient shumë i bukur dhe një investim shumë i bukur, afërsisht 8 milion euro, me fjalë ne vetat e kur thu 8 milion euro është diçka gjigande. Gjigande në kuptimin e Shqipërisë, se sigurisht por unë thamë që këto, kur është politika me atësërën i fjetë. Me pëlqej kryeministri sot tha që mua mos me përzini me zgjedhjet e federatës. Tash atë nuk e di sepse nëse... Seriozisht apo? Atë nuk e di, se për vetë faktin nëse është finu aty i politikës është. Nëse është finu aty... E ka marrë një mbështetje. E ka marrë i formë mbështetje, por nuk është e mira me fjalë që politika të futet aty. Të futet po diskutim për të animu. Të futet aty për të investu. Kja, nështë mik presim nga futbolin, nga volejbolin, nga atletika, nga gjitha. Por të futet me fjallë që me fut politikisht aty kam frikë që gabojmë shumë dhe kam frikë që kena shumë hapa mrapa nëse është politikisht që e fitojmë. Por, kisha thonë tek votat e njëra e tjetën, ba me hi politika, kam frikë se jena të dështum, edhe se Armando Duka dështan, por dështan edhe futbolin. Kjo është aja që nështë mu nuk më pëlqen kjo garë. Se sigurisht duke pas parasysh se ku ka ecë Armando Duka, ku e ka quar Armando Duka, ta ne kena ndru. Të shkosh në Europian është arritje më e madhe. S'pa mërme që e ka ndru një shqiptar. Por, së të shkume. Sigurisht që i ka bota në perfekt, ja. Ka për qa për të ba, e din ma mirë Armando Duka se sa fino se qa ka mërë të ba. Pse nuk janë njerëzit e futbollit në garë, pse nuk është Iglitare, pse nuk është Bogdani, pse nuk është ZMIJANI apo emrat e tjerë? Sigurisht, aja është një menaxhim i fije madhore, sigurisht që i kanë dhënë shkëndijët edhe Iglitare, ose edhe Rudi Vata, ose njëna tjetër, i kanë dhënë ato që kanë mundësi për me investu, nështë nuk ja dhënë shansi, sepse Iglitare dinë se çfarë standardit ka tani me fjalë, se ba me artu, kisha thonë që është rrajnësore, është një mentalitet komplet tjetër që hin, jo shqiptare, sepse edhe këto dy që janë me fjalë janë i fije mentalitet shqiptare. Kurse ba me arë një për jashtë, unë kisha thonë që... Do të kishtë ndryshuar edhe me përmjë. Do kishtë ndryshuar shumë ma tepër. Megjithatë shpresoj me fjalë që tjetë çdo gjë mirë për futbollin, jo për injeksionin e politikës. Dhe të shkoj mirë, gara? Nuk e di, të thëmë sinqerisht, jam i fije i frikshëm për me folë, por s'kam nështë dhe drejt me folë, se shpresoj me fjallë që mos të shkojnë drejt politikës, sepse për vetë faktin janë, pothuajse gjitha bashkit janë politike. Dhe kjo me frikson, sepse po tjetë një vot me fjallë për futbollin, dhe finujat, i thojmë të parit, byrim nëse e ki me gjithmonë për futbollin, të ndryshojnë futbollin, të marrin ato frutet e futbollit, por nuk i ka aftësit, ose praktiken, ose aktualitetin nisaj me Armando Dukën sot. Shpresojmë që gjithçka të shkojë mirë mbi të gjitha për futbollin shqiptar, i cili ka arritur besoj një stad lart dhe në detyrim që të gjithë dëshirojmë që të shkojë edhe më tej, pse jo, të rikthehet edhe një herë tjetër kualifikimi për një eveniment të rëndësishëm si është Evropiani i ardhshëm. Do të vazhdojmë tek futbolli i femrave. Në studio kemi presidentin më të suksesshëm, jo vetëm të futbollit femrave në Shqipëri, por nëse marrim futbollin tërësi të gjithë futbollit. Presidenti me më shumë trofe. 12 apo 13 sa janë bërë Matija trofet fituara nga ana juaj? 12 janë bërë sepse 7 titull kampion dhe 5 kupa të Shqipërisë. Pa përfshin Superkupa nuk ka shumë rëndësishme trofet sepse
diskutojmë shpesh trofet mund fitohen, mund të ndihmojnë edhe kundërshtat me paraqitjen e dobët. E rëndësishme është ajo që ne bëjmë tanësi për futbollin e femrës, sepse është një sport në hapat e parë dhe kjo na gëzon më tepër se sa trofet. Është një punë që nuk ka met aty ku e nisme ose në hapat e parë, është një punë që nga viti në vit shihet që ka rritje. Kjo na gëzon edhe më tepër se trofet. Megjithatë nuk është e lehtë të mbash një ekip dhe të rrisësh nivelin nga viti në vit. Sot ka qarkulluar lajmi në mediat kosovare, pastaj është shpërndarë në Shqipëri që ekipi kampion i Kosovës, ekipi me më shumë trofë, Hajvalia është shkrir. Çka do të thotë që nuk është e lehtë. Nuk mungojnë trofet nga herë për të mbatur ekipin. Jo vetëm tek futbolli femër, por në çdo sport të drejtosh një ekip është shumë e vështirë, sepse vetë fjala ekip do të thotë që ke shumë persona për të ndërtuar, për të bashkuar bashkë dhe për të formuar këtë ekip. Aq më tepër e vështirë është te femnat, aq më tepër bëhet tek futbolli femër sepse nuk është një sport që ka një traditë dhe nuk është një sport që po them e përqafojnë një masë e madhe njerëzish. Duhet të punosh shumë që të afrosh këtë element tek sporti, duhet të punosh shumë që të edukosh kulturën sportive këtu në vajzave, sepse fatkeqësisht nuk vinë prej ekipeve zinxhir, siç mund të ketë ekipi djemve. E këtë përvojë që ekipi i Kosovës ka psu këto ditë është një përvojë mjaft e keqe, është një përvojë që në shumë shtete ndeshet, sepse ne na ka takuar në Evropë, me pa në vende zhvilluara që kanë shtete mjaft të mëdha, ekipet e femrave prej nga ekipe kampion, ekipe elitet, mas 2 vjetëve i shef të shkrim të shpërbam. Vetë specifika që është i ndërtuar vetë, po them futbolli dhe as më tepër me një ekip femrësh e bajnë të rrezikojmë vazhdimisht këtë sport. Ajo që ne na gëzon thëm prapë është vazhdimësia jonë, sepse nga viti në vit, përveç se kemi marrë ritmin, kemi pas edhe rritje progresive në rezultate edhe në prumin e lojtarëve edhe në cilësinë e lojtarëve. Ne thojmë sot pa frikë që ekipi shqiptar, se nuk po them Vllaznia është e padiskutueshme kampioni këtu, por edhe ekipi i femrës së Shqipërisë në futboll, ku në pjesën dërmuese të kësaj ose shumica e këtyre vajzave përbajnë këto lojtarët e ekipit tonë, edhe në Ballkan është një ndër ekipet pa frikë, më them një ndër 3 ekipet më të mira, sepse janë nesh pothuajse me gjitha ekipet brenda 2 viteve. Është rra ekipi grek, është eliminu, ekipi Kosovës, ekipi Bullgar, ndeshje miqësore, ekipi Sloven, ekipi Malitzi, edhe ka me, domethënë vetëm ekipi Kroat, edhe Serbia dhe Rumania që mundën të jenë, po themun, diçka më nelcena. Kështu që është një hap mjaft cilësor dhe një rritje mjaft e madhe për këtë sport. Dhe mendoj që kjo është ajo, edhe qelsi i suksesit të futbollit femrën tanësi. Normalisht Vllaznia përban atë pjesën kryesore e këtij futbollit, sepse që nga momentet e para që është formuar ky ekip e deri sot ka këto rezultate, ka këtë strategji. Shumë e vështirë është ta marrësh, sepse është një vit i tanë, është një punë e gjatë, është një punë që kërkon strategji, nuk është thjesht një punë, po punojmë një javë, një muaj si në aksion edhe kena rezultatet. Unë morë shkas edhe nga volejbolli i vajzave, që Ana drejton, është me kënaqësi e madhe të shohësh atë ekip vajzash në atë moshë që e dojnë sportin, kanë arrit këto njerëz të sportit të afrojnë këto vajza, sepse është një punë mjaft e madhe para se më shkuat aty herë të punosh, që ti sjellësh, ti bindesh familjet e tyre që sporti duhet, ti bindesh këto fëmijë që duhet të shkojnë tek sporti, atëherë vjen ana tjetër edhe stërvitje profesionale që duhen trajnerët kualifikuar, edhe është mjaft mirë, një strategji mjaft e mirë. Edhe tek shumë sporti që janë afruar trajnerë si Ana, një ish volejboliste cilësore, një sportiste që ka vazhduar tana kurset edhe nivelet e formimit si trajnere, me shkollën sportive me gjithë me radhë dhe mundi shërbejnë mjaft mirë sportit. Këtë gjë kanë ballë na, sepse në xhirin ton si drejtues teknik kemi pas gjithmonë i kemi dhënë shumë rëndësi pjesës së trajningut dhe mendoj që këta janë edhe frytet e kësaj pune. Mendoj që jena në hapat e duhur. Asnjëherë nuk do të kënaqem me këtë që kemi arrit, por do të tentojmë akoma më shumë që një ndër objektivat tonë është edhe formimi i ekipeve zinxhir, gjatë të cilën mendoj që jena në rrugën e duhur, kemi bë ekipin e U13, ku duhet përshëndet edhe Hysa për mbështetjen që na ka bën për këtë ekip, sepse nuk janë vetëm na, janë edhe shumë faktorë tjerë që ndikojnë te këto. Është fut ekipi i vajzave për herë të parë në një kampionat me djemt,
Mendoj që gjatë cilën do të japin edhe frytet e veta mjaft shpejt, sepse është një kampionat i rregullt, zhvillohet në kushte mjaft mira. Keni fituar ndonjë ndeshje kundër djemve? Nuk ka shprehur rezultati absolutisht dhe s'do të jetë tek këto moshë absolutisht. Kanë fituar, nuk ka të rëndësishme rezultati, e rëndësishme është ballafaqimi, e rëndësishme është masiviteti. Kjo që na gëzon më tepër ne dhe pjesëmarrja në kampionat, sepse këto vajza kanë nevojë për dëshirën për futboll, t'ju injektohet rregullat e lojës, edhe të kenë ballafaqime, sepse duke pas edhe ndeshje në fundjavës këto gjitha vajzat na shohim edhe dëshirën e këtyre që vinë më shumë dëshirë për me ushtru. Do të Matija në fund mbesin trofet. Do të shkojnë numri 14 në fund të këtij sezoni? Sepse trofet me ekipin e triturve vlen mbi gjitha. Mendoj që ekipi nuk ka asnjë problem për mos me fitu trofet. Nuk është se ne i vendosim trofet edhe kena fitu trofet, ne punojmë për këtë trofe. Janë një ndër objektivat tonë, janë edhe fitimi i trofeve, përveç këtyre objektivat që kena. Mendoj që në kampionat ekipi është 5 pikë larg vendit dytë, mendoj duhet ta arrijmë këtë distancë pikësh dhe nuk do ta rrezikojmë kampionatin, sepse me ekipin rival direkt ne kanë fituar ndeshjen e parë mjaft thellë, ne s'kena basi hap të gabuar dhe ekipi rival ka bërë edhe një barazim gjatë që ne jep mundësinë ne në rast të një gabimit mund të kena mundësi. Nuk e keni problemin e rivalit, i keni problemin për të mos humbur, sepse është viti 5 që ky ekip nuk e kanë objektiv absolutisht në këtë, por objektivat nëpërmjet punës edhe arrin ekipi që nga momenti i parë që ja formua ekipi vllaznisë, ky ekip nuk ka asnjë barazim dhe kjo i motivon, kjo është objektivi i vajzës, nuk është objektiv absolutisht i drejtuesve të klubit, nuk është kërkuar ky objektiv, por vajzat i motivon ky objektiv, ndoshta edhe mos psimi i golit i motivon jashtëzakonisht shumë. Atëherë mos psimi një hupje është prap motiv më tepër që këto vajzat të punojnë më shumë dhe të rriten, sepse nëpërmjet rezultatit mendoj që edhe ekipi rritet më shumë. Liga e Kampionëve, thosha pa drejt vitin e kaluar nuk kaluan në turnin e dytë, por do të jetë objektiv besoj për vitin 2018. Edhe UEFA bën me hile me sa duket. Me vendimin e Paokut që u dënua më vonë dhe por nuk ju dha drejta vllaznisë. Është një temë që është trajtuar mjaft nga mediat, nga ju si media, këtu dhe nga mediat qendrore na kanë mbështetur vazhdimisht për këtë problem. UEFA nuk është se po bën me hile. UEFA ndoshta me vonesë dha vendimin për Paokun, një vendim që ne na penalizoi, sepse tu jepte vendimi për Paokun në kohë, automatikisht ekipi jon do të kalote për me luajtur në 1/16 një në 16 ekipet më të mira të Evropës, do të ishte historike për ne. Edhe ekipi e meritoi realisht atë. Por dënimi me vonesë i dha mundësinë ekipit tonë që mos merrte pjesë në turnin tjetër. Për momentin ne ishim mjaft mërzitur sepse ishte një hile që edhe UEFA pranoi këtë hile sepse ja dha dënimin Paokut. I ka dhënë një dënim paraprak që mundi dënim nuk e di se si kanë shkollën ngjarjet më, por ja dha një dënim me 30.000 euro xhob dhe një vit përjashtohet nga Champions Liga. Mund të jetë dënimi me varësi edhe të dokumentacionit që do të verifikohet, mund dënohet edhe më tepër, por nuk është fundi i botës sepse nuk jena kualifikuar, ekipi vazhdon, ekipi është pranë rrugës. Normalisht mendojmë që një ndër objektivat tona thamë që në 2019 që është edhe 100 vjetori i themelimit të klubit Sportiv Vllaznia, ky ekip tjetë po me këta objektiva dhe tjetë një ndër objektivat tona tjetë edhe kualifikimi për në 1/16 e Champions League në vitin 2019. Ky është një objektiv që pret dhe du të punohet shumë. Po rritni pretendimet nga vitin në vetë besoj. Një rritje pretendimesh nisur nga investimi që është bërë, që nuk është e lehtë besoj të bësh këtë investim për të mbajtur këtë ekip femësh. Jo vetëm investimi, janë shpenzim energji, shpenzim kohë, janë afrimi shumë elementeve afër ekipit sepse nuk është një person, nuk është vetëm një grup njerëzish. Këtu duhet përshëndet edhe klubi Shumë Sport, sepse ne jena të inkuadruar tek Shumë Sporti, sepse klubi futbollit Vllaznia figura shoqëria aksionere dhe duke ditë që ky ekip normalisht don mbështetje dhe nuk sjell të ardha, është pa marrë syrisht edhe nga ana e bashkisë që të inkuadrohet tek Shumë Sporti, gjatë cilën përveç se marrim pjesë aty edhe kena ndëruar këtë klub, siç edhe klubi na ka mbështetur në tana aspektet. Normalisht me fondet e bashkisë, sepse edhe bashkia as sa ka mundësi është gjendë afër edhe këtij ekipi, normalisht duhet më shumë sepse është një ekip elitar, është një ekip që ka shumë lojtarë më rënd, nuk është si një ekip po thamun gjimnastikët pa hi me përmend sport ose shau ose një ekip tjetër, por janë
një ekip që minimalisht janë 24-5 persona që du të lëvizësh me këtë ekip, sepse kështu kërkon edhe organika, domethënë është një shpenzim material, shpenzim energjish, por gjithsesi na janë të kënaqur me këtë që kanë arrit, por nuk do flejmë këto dafina, do të punojmë, do të rrisim objektivat, por them objektivat tona janë sidomos tek ekipet e fëmijëve, aty ku është edhe ardhmë me këtij sporti. Natyrisht që të kënaqur jeni ju, por të kënaqur është edhe Shkodra me këtë ekip që është besoj krenaria e sportit në Shkodër, sepse është një ekip që vetëm fiton çdo trofe çdo vit, por nuk njeh humbje prej shumë vitesh. Të ndjekim një video të shkurtër sepse po shkojmë drejt fundit të emisionit, është një video ndoshta edhe për të shtuar disi humorin me një ndolli që ka ndodhur ditën e djeshme në kampionatin francez të futbollit, kur një përplasje e njërit prej lojtarëve të Nantës me arbitrin i ka kushtuar këtij të fundit. Ky është momenti dhe shikojmë reagimin e arbitrit të ndeshjes. Zmjani ndodh kështu në futboll. Kartoni kuq, pastaj i egzageruar apo? Shumë i egzageruar. Nuk e di, duket edhe gjesti që ishte tura në tokë duke se duhet millon këti kartel verdhë ose të kuqe. Sot arbitri ishte pezulluar nga Federata Franceze e Futbollit dhe i është hequr kartoni futbollistit të ndërshkuar me karton kuq. Është normale. Bekim. Ai përkundrazi. Po të ndodhte në ring, gjystari të godisti ju me grësht. Bore që mund jetë, a mund të kundërpërgjigjesh. Anë në volejbol nuk keni raste të tilla. Përgjithësi ose kena arbitrin pak nelt ose kena punë. Matija, një rast humori besoj në futboll për të thyer edhe atë imazhin e një rutine të zakonshme ndeshjes. Këtu duke ditë sepse kanë nxjerr kartonin, po aty mund të kenë debatuar për gjëra të tjera, po e bukur ishte gjujtja me shtel me arbitrit. Këtë ishte më e bukur. Mirë që se kapi ai shtel. Zmjani, Liga Amatore, çfarë presim? Do të shkojë mbarvajtja ashtu siç ka nisur ky kampionat deri në fund? Sigurisht ka në ZMIJANI kështu, po duke falendëruar edhe vajzat që po kontribuojnë tek futbolli i djemve, sigurisht që janë po bëhen 4 ekipe të femrave që po marrin pjesë. Kena të U11, kena 2 të U13, po hin një tjetër të U11 këtë javë. Tham që po hin vajzat edhe po ikaj mentaliteti që ishte edhe ndoshta edhe tek volejbolli që ndoshta ka kanë në ambiente të mbrëmshme, kurse këtu janë në ambiente të jashtme dhe ndoshta është i fije më i ashpër se sa volejbolli. Kështu që mentaliteti them që ka ndryshuar. Edhe shpresoj që deri tani ka në rrugën e duhur, sigurisht që na penalizon i fije koha, megjithatë kohën atë mira po i presim dhe shpresojmë që të na vim. Dhe këto fryte mosh 1000 fëmijë çdo javë nuk është shpejt do të vinë sepse janë 4 ekipe që po futen kampionat. Dhe është motiv shumë i madh për vajzat nëse futen kampionat, sepse është risi dhe kjo risi do të ketë fryte dhe hyjsa duhet përshtatet jashtëzakonisht shumë se kena bezdis shumë sidomos në fillimet për federimet për gjëra. Jani vazhdojnë paktësitë e trajnerëve sepse janë 1000 fëmijë. 1000 thuti, po janë bën 1300 sa. 1300. Sigurisht nuk ka shkretë lehtë. Paktësi ka, por e rëndësishme të vinë të eliminuar. Ndoshta duhet na kuptojnë se për vetë faktin gjithmonë kanë më tepër tek arbitrat. Arbitrat janë gjithmonë ata që duhet mësojnë atë se për vetë faktin edhe ato janë fëmijë, edhe ato dojnë me mësu. Sigurisht që nuk ka dashje. Kjo është më e bukur ose më e mira. A ka gabime? Pa diskutim që ka gabime. Duke filluar që nga unë, duke marrë tek arbitri që ndoshta është më i riu. Pa diskutim që ka gabime, por duhet falen, sporti shkon tek ajo me fjalë që të futaj acarimi, por edhe mbrapa të fal. Kjo është ajo e bukur e sportit. Pra, duhet të shkojmë edhe tek falja. Nëse folën për ndërhyrje tek ekipi i parë vllaznisë, natyrisht që prindrit apo njerëzit e tjerë ndërhyjnë edhe tek moshët, sepse këtu ka masivisht, por nuk është duan që të fitojë ekipi i tyre. Ai masivizimi është fantastik, por nuk duhet të jetë ndërhyjme tek përmbrëma, se sigurisht që duhet t'ia lajm trajnerit atë që shkojmë tek profesionalizmi, që duhet t'ia lajm trajnerit të vendosin, të kundërshtojmë, por mos të kundërshtojnë publiku ose mos të shahen ose mos të bëhen, sigurisht që aty jena ndoshta për një kulturë, sepse në këtë moment gjithë trajnerat aty janë, si më ta thënë, nuk janë trajnera, janë edukatorë. Këtë në duket se nuk e kuptojmë. Ka përfunduar faza parë kampionatit apo ka ende? Ka 2 javë ka dhe
përfundojmë. Do të ketë kupa pas fazës parë? Do të kemi një kupë. Për nder të figurët të ndryshme. Për një 70 vjetorit të një të madhit me fjalë që e kena gjithmonë në prezencë Sababizit. Sababizit. Natyrisht i urojmë jetë të gjatë mjeshtit të madh futbollit shkodran dhe atij shqiptar Sababizit, dhe natyrisht edhe falenderojmë edhe ZMIJANin për kujtimin që bën figurat e tyre personazhe të njohura me krijimin e kupave në emrin e tyre. ZMIJANi, faleminderit që ishe edhe sonte, shpresojmë që të vazhdoni të organizoni kupa, të bëni ashtu siç duhet punën tuaj për të nderuar këto personazhe të njohura të futbollit. Faleminderit edhe për ftesën. Matija, faleminderit. Shpresojmë të vazhdojnë sukseset për futbollin e femrave të Vllaznisë. Ana, faleminderit. Deri edhe për ju. Detyrë besoj titulli kampion. Shpresoj që po. Vjerdha, faleminderit edhe për ju detyrë titulli kampion edhe për 2018-ën. Besoj se po. Me zotit po. Flasim tek futbolli, po meshkujve, po duket se jena na më inferior. Ai është kampion. Ky është kampion, ky është i pa diskutueshmi, vetëm po vëmendja është tek futbolli. Patjetër. Ne nuk i lejmë pas dorës sportet e tjera, por futbolli është trasimi më i madh. Do të jetë më ndryshe. Drejt saj. Ndërkohë, teleshikues, kaq për këtë emision, do të takohemi sërish të hënë në ardhshme. Natën e mirë.